Përshëndetje të gjithëve, mi së bashku në këtë transmetim të drejt për drejt, do t'jemi bashkë dhe në orën 15 në ekranin e Report Televizion për të përcjellë tek ju gjithçka që ndodh në kohë reale. Sot një ditë intensive për sa i përket edhe politikës, ku vendi i Shqipërisë në ka interpelanca me ministrat kabinet qeveritar, kreu i ekzekutivit ndodhet për një vizitë zyrtare në Britaninë e Madhe, pritet takohet me homologun e tij Rishi Sunak, çështja e migrantëve, por edhe diskutimet e tjera pritën të zhvillohen sot. Po kështu edhe Albin Kurti për të parë do t'jap shpjegime për marrëveshjen e Ohrit në kuvendin e Kosovës. Do të kemi lidhje tona të drejtë për drejta me kolegët tanë në Tiranë dhe në rrethe. Së pari u njohim me zhvillimet kryesore deri në këto çaste. Tituj. Një tërmet me magnitud 4.4 Richter tronditi zonën e Ersekës, ku banorët të friksuar kanë dalë nga banesat dhe kanë kaluar natën jashtë. Ata thonë se kanë dëme të lehta, por janë trembur shumë pasi lëkundjet kanë qenë të forta. Mëngjesi sot të mshënoj nisjen e muaj të madhërishëm të Ramazanit, ku një pjesë e besimtarve nisin agjërimin. Në këtë ditë, përfaqësues të komunitetit musliman, por dhe politikan, u lutën për agjërim të lehtë dhe të pranuar. Kryeministri i vendit Edi Rama ndodhet në Britaninë e Madhe, ku pas dite do takohet me homologun Rishi Sunak, ndër çështjet më të rëndësishme që do diskutohet është ajo e migrantëve të paligjshëm shqiptar dhe e siguria kibernetike. Rritja e çmimeve për produktet e bulmetit ka çuar në rënien e fuqisë blerëse. Report Televizion kreu një vëzhgim në tregun e Durrësit, ku rezulton se 1 kg djath ka shkuar deri në 1300 lek. Banorët thonë se kanë reduktuar ndjeshëm blerjet. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken thotë se zbatimi i marrëveshjes Kosovë-Serbi i hap rrugë njohjes Kosovës nga 5 vendet Bashkimit Evropian që nuk e kanë njohur. Sipas tij, njohja nga Serbia është një çështje kohe që kërkon ende kohë.